Në Kosovë, bashkërënduesi i qeverisë për integrimin e veriut të vendit, Ylber Hysa, tha në një intervist për Zërin Amerikës, se askush, përfshirë këtu dhe përfaqësuesit e komunitetit serb, nuk janë në favor të ndarjes së kësaj pjesët Kosovës. Në intervistën dhënë korespondentit tonë në Prishtinë Besim Abazi, Zoti Hysa thot se çështja e veriut duhet jetë për parësie punës e institucioneve të vendit, të cilat duhet të shtojnë praninë e tyre të vazhdueshme në atë zonë që nuk është ende nën kontrollin e Prishtinës. Bashkërënduesi i qeverisë së Kosovës për zbatimin e strategjisë për integrimin e veriut të vendit, Ylber Hysa, thot se ndarja e veriut nuk mbështetet nga askush, madje as nga vetë pjesëtarët e komunitetit serb në atë zonë. Në një intervist për Zërin Amerikës a e shprej bindje se pas riformatimit të kabinetit qeverisës, veriut dhe shëndrot në përparësi të punës e institucionëve të Kosovës. Qeveria Kosovës dhe zyrat civile në ndërkomtare hartua një strategjit veçan për integrimin e veriut të vendit banuar me shumit sërbe, skene kundështimeve më tash për ndaj pavarësisë Kosovës. Strategjia synon vendosjen e sundimit të ligjit në atë zonë si të organizimin e zgjedhjeve lokale bashkë me krimin e komunës së re të Mitrovicës Veriore. Zoti Hysa është i ngarkuar me bashkëndimin e procesit të zbatimit të saj. Mund të them që është në një fazë iniciale për shumë arsye edhe për faktin që një bashkëndërtitje në mes aktorit kosovar edhe ndërkombëtar edhe kushtimisht nëse mund të thuhet atij serb në veri me siguri do të kërkoj kohë, marë për arsyesh edhe një agjend kohore para prake 10-vjeçare që absolutisht nuk ka qenë në favor të për një punë më të shpejtë dhe më të suksesshme atje. Dhe në këtë aspekt mund të them që është kryesisht në fazën organizative, le të presim pas informatizimit, ndoshta qeveria dhe të tjerët do të shpallin veriun si një prioritet çfarë meriton. Javën e kaluar Bashkimi Evropian hapi zyrën e veçantë në veriun e Mitrovicës dhe zyrtarët evropian thanë se ajo nuk është pjesë e strategjisë. Kjo për vëzhguesit paraqet një situatë jo shumë të qartë se përket qasjes ndaj kësaj pjese të Kosovës. Me siguri kjo është pyetje për vetë Brukselin edhe evropianët. Ata duhet shpjegojnë sa janë të koordinuar dhe në këtë aspekt për neve do të ishte më e lehtë gjenim një përgjegje konsoliduar të faktorëve të BE-s në Kosovë që veprojnë këtu dhe sidomos në veri, në mënyrë që shohim se si mund të kontribuojnë së bashku me ne për ta adresuar çështjen e veriut. Vetë fakti që ekziston një përpjekje për të bërë strategji dhe për të shpallur një koordinator nga ana e Prishtinës në mënyrë të qartë është mesazh për të gjithë, pra edhe për BE-n që Prishtina pretendon një legjitime të jetë partner për çështjen e veriut dhe kjo sidomos para atyre 25 shteteve të BE-s të cilat e kanë pranuar Kosovën në kufit të saj. Veriu i vendit, i cili nuk kontrollohet nga autoritetet e Prishtinës, ka një prani të fuqishme të strukturave të drejtuara nga Beogradi. Zoti Hysa thotë se çështja nuk zgjidhet me shkop magjik, por kërkon në radhë të parë një prani të vazhdueshme të Prishtinës atje për të dëshmuar se ajo ka një interes të ligjshëm në atë zonë. Dhe në këtë aspekt duhet zhvilluar një debat i cili duhet i përfshi të gjithë, sepse kur bëhet fjalë për veriun, bëhet fjalë për një interes që i përfshin shumë kënd në rajon dhe faktorët e tjerë ndërkombëtar që kanë investuar në mosmbushimin e kufive në Kosovë. Dhe kjo me siguri implikon edhe një dialog serbo-sërb, se po të bëni një referendum, a duhet ndarë Kosovë apo jo, dhe po të pyetni të gjithë serbët që jetojnë në Kosovë, jo vetëm ata në veri, nuk besoj që do të ishin në favor të një gjeje të tillë, duke pasur parasysh që kjo do të ishte në fakt një tragjedi për të gjithë dhe kryesisht për ta. A ka mundësi për një gjeje të tillë? Për shka? Për ndarje. Nuk besoj që kjo është zgjidhje, por kur flitet për veriun me siguri dikush beson në shumësi zgjedhjesh ose në pluralitet të ofertash, saj përket Kosovës, ajo në asnjë moment nuk besoj që mund të heqë dorë nga integriteti i saj territorial, i cili është i pranuar nga mbi 50 shtete në botë dhe nga 25 shtete të BE-s dhe nga shtetet e bashkuara. Në këtë aspekt, Prishtina besoj është shumë e vetëdijshme që nuk do të jetë hisenik në një precedent negativ i cili me pasojat e saj do ta përfshi gjithë rajonin e Ballkanit. Dhe ndoshta më shumë se për ndarje është mirë të flasim për paqe dhe tolerancë, sidomos në kohën e festave të Pashkëve, dhe dëshiroj me këtë rast të juroj gjithë besimtarëve serb ortodoks
kudo në Kosovë dhe veçanërisht në veri të kenë paqe dhe tolerancë, jo vetëm për festa. Strategjia është kundërshtuar nga Beogradit dhe përfaqësuesit politik të serbëve në veri, por zoti Hysa thotë se gjërat mund të ndryshojnë. Përkujtohemi që para një kohë të shkurtër ishte një protestë shumë e paralajmëruar e cila implikoi pothuajse gjithë faktorët politikë serbë atje që veprojnë, të cilët madje edhe me autobusa organizuan nxënësit ndërprerin mësimin në mënyrë që të jenë një numër sa më të madh për të kundërshtuar strategjinë. Dhe në fund me gjitha kalkulimet ky numër nuk i kaloi 1500 protestues. Nuk dua të them që kjo ishte pranim i strategjisë apo i Kosovës, por atë sa ndoshta ishte një indikacion i qartë që njerëzit atje janë lodhur nga politika tepërt, nga do që vjen ajo, Prishtina dhe Beograd. Zoti Hysa thotë se Prishtina duhet të ketë një ofertë konkrete për veriun, në të kundërtën pasojat mund të jenë shumë të rënda. Veriu, thotë ai, duhet përfundimisht të jetë përparësi e punës së saj. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.